Kuvendi i Shqipërisë dhe i Kosovës firmosën një memorandum bashkëpunimi me qëllim koordinimin e punës mes dy institucioneve, gjatë vizitës në Tiranë të kryeparlamentarit të Prishtinës. Një mesazh në të cilin e vuri theksin edhe homologja e tij Lindita Nikola në konferencën e përbashkët për shtyp. Qëllimi i këtij memorandumi është krijimi i një kuadri përbashkët për bashkëpunim dhe mbështetje midis Kuvendit Republikës Shqipërisë dhe Kuvendit Republikës Kosovës për rritjen e cilësisë aktivitetit parlamentar në përputhje me praktikat më të mira europiane, vënje në zbatim të marrëveshjeve të arritura në takimet midis dy qeverive, forcimin e bashkëpunimit midis dy kuvendeve për çështjet e proceseve të integrimit në Bashkimin Evropian dhe bashkëpunimin me NATO-n. Kryeparlamentari i Kosovës kërkoi koordinim mes vendeve edhe sa i takon qëndrimi që dy shtetet shqiptare në Ballkan duhet të mbajnë ndaj Serbisë, e cila sipas tij, me qasjen armiqësore në raport me Kosovën, përbën një rrezik për rendin dhe sigurinë në rajon. Serbia e Aleksandar Vučićit mund të themi që nuk ka ndryshuar drejtim politik, por vetëm i ka ndryshuar mjetet prej kohës së Miloševićit. Serbia duhet ta di çdo shqiptar që është shumë armiqësore ndaj Republikës së Kosovës. Me rastin e 110 vjetorit të pavarësisë, është parashikuar të mbahet edhe një mbledhje përbashkët e dy kuvendeve.